Përshëndetje shikues të nderuar, po japim lajmet në televizionin Tema, por fillimisht ju njohim me ngjarjet kryesore të ditës. Nazim Blaca dënohet me vetëm 4 vjetë e 6 muaj burg. Vetëvendosje dhe lëvizja për bashkim qojnë në gjykatë ligjin për amnisti. Në Felizaj, brenda muajit pritet të filloj ndërtimi i rjetit të gasit natyror. Buk si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. Jetë në çdo pikë të ujit. Uji lubeton. Dini Company. Qendër ekskluzive dyerve dhe dritareve nga Gjermania. Produkte të kompanisë Vestag Getalit. Dizajne unikate, cilësi dhe garanci 10 vjeçare. Shitje e laminatit gjerman. Dini Company. Dini Company. Në Veternik Prishtinë dhe në Felizaj në Magistralen për Prishtinë. Gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur fajtor Nazim Blacën dhe e ka dënuar me 4 vjet e 6 muaj burg për vrasjen e Ibush Kllokoqit. Ati do t'i llogaritet arresti shtëpiak prej 30 nëntor 2009 deri më 30 nëntor 2010, që i bie që ai ta vuaj dënimin vetëm 3 vjet e gjysmë. Gjykata e ka arsyetuar këtë dënim minimal duke marrë për bazë rrethanat lehtësuese të cilat i ka fituar Nazim Blaca duke bashkëpunuar me Euleksin dhe duke pranuar fajsin për vrasjen e Kllokoqit. Prokurori ka paraqitur parashtres me të cilën kërkon arrest shtëpiak për Blacën. Lëvizja vetëvendosje e mbështetur edhe nga dy deputetet e Lëvizjes për Bashkim, si dhe deputeti pavarur Emin Gërbeshi, ka dorëzuar sot në gjykatën kushtetuese ligjin për amnisti. Të dy këto subjekte kanë vlerësuar se ky ligj shkel të drejtat e njeriut dhe se me rastin e miratimit janë shkelur procedurat. Deputetja Albulena Haxhiu ka thënë se ligji është kundër kushtetues dhe pret se të tillë do ta shpallë edhe gjykata kushtetuese. Ajo shpreson se as presidentja Jahjaga nuk do ta nënshkruaj atë. Në ndërkohë, një delegacion nga shoqëria civile i adresoi sot presidentes Atifete Jahjaga peticionin e nënshkruar nga 12.000 qytetarë me kërkesën për ndryshimin e ligjit për amnistinë. Udhëheqësi i delegacionit Ilir Deda tha se ligji për amnistinë nuk është në përputhje me normat dhe standardet ndërkombëtare, si dhe me praktikat e shteteve të tjera, veçanërisht ato të rajonit. Presidentja Jahjaga tha se komunikimi ndërmjet institucioneve dhe shoqërisë civile është i nevojshëm dhe kontribuon në avancimin e proceseve të përgjithshme në vend. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinaj, prioritet mbi prioritete për leadershipin institucional të Kosovës, thotë duhet të jetë fokusimi për zhvillimin ekonomik, rritje të punësimit me qëllim të parandalimit të fluksit të madh të ikjeve të të rinjve nga vendi, sidomos këta muaj të fundit. Lideri i AK-s Ramush Radinaj tha sot se Kosova duhet të fokusohet në zhvillimet ekonomike. Ai tha se vendi ton nuk i duhen njerëz që bëjnë vetëm analiza, por protagonist që ofrojnë zgjidhje të problemeve. Si pas Radinajt, është e përredhimshme që në këtë kohë të ikin të rinj nga vendi resurs pa të cilët nuk ka kurfar zhvillimesh. Hadë folim punësim, po du me punësu njeri në vendit tam, s'po du me mikë, se nuk është probleme që po t'ik një, a që po ik, po t'ik një familje, edhe kur shkon me familje, edhe kur shkon vetëm, sa ishtë po martohë tu, ati shpe lidit mija këtu, nuk po ka nevoj
matutje edhe për një banesh, që i shdo është dikush me ndërtu për ta, që i shtreg. Ndugoj që po blen ata njerë që këshim ble. Në shkollë së përshkojnë thmija që këshim pas me shku në klasë parë. Pra është humbja madhe me hup njerin. Kushe hup njerin si ven, është një farmënyre jo në regullë. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, thot se kjo parti po i shqyrton kriteret dhe mundësit për koalicionet e mundshme, për zgjedhjet lokale si vjet dhe për ato qendrore që pritet të mbahen vitin e ardhshëm. Qëllimi është me fitu një votë, 1%, ma shumë se ndonjë subjekt tjetër politik. Nuk është problemi kryesor me kanë, sa në qëfar termash, qëfar regullash, në qëfar marveshje. Po të arri me qenë 1% ma shumë, regullat do t'i caktojmë ne, interes e ka Kosova, mos harroni këtë, është interes i Kosovës me ndru qeverisjen thaqi. Do t'ishte mirë, po të këja me kalu në opozit një mandat 2. Do t'i bante mirë, ati subjekti politik, e cili është në pushtet në 2 mandate, dhe do t'i bante mirë edhe Kosovës. Edhe ata me reflektue, si kanë punu, a kanë gabu, ku kanë gabu, që kanë bo mirë, pra do t'ishte interesi Kosovës për me pas një ndrim, me u kryu situata e ndrimit. Këto vlerësime Haradina i bëri në një intervist dhe në televizioni Tema. Kryeministri Hashim Thaçi paralajmëroi sot se autostrada Vërmic-Prishtinë-Merdar do të përfundoj në fund të këti vitin, ndërsa në vjeshtë do të filloj ndërtimi autostradës Prishtinë-Shkup. A i bashkë me Ministrin e Infrastrukturës Femi Mujota kanë inspektuar punimet në segmentin 7 dhe 8 të autostradës dhe urën që është duke u ndërtuar në zonën industriale midis fush Kosovës dhe Prishtinës. Ky projekt i ka munguar Kosovës, por edhe rajonit. Autostrada është projekt për Kosovën e re, evropiane dhe moderne, me të cilën do të krenohet të çdo qytetari i Kosovës, tha kryeministri Thaçi. Alianca Kosovare e Bizneseve dhe Ministria e Punës dhe Mirëqenjes Sociale publikuan rezultatet e projektit Berza e Punësimit Kosova 2013. Kryetari AKB-s Agim Shahini tha se në projekt morën pjesë rreth 70 kompani, nga të cilat janë shpallur 445 vende të reja pune, ku kanë aplikuar 494 aplikues dhe janë punësuar 190 veta dhe pritet edhe punësimi të tjerëve. Shahini theksoi se ky ishte projekti më i madh në Kosovë si vjet që u punësuan kaq shumë njerëz vetëm për një ditë. Policia ka prangosur sot 21 persona në komunën e Ferizaj të dënuar për vepra të ndryshme dhe të kërkuar nga gjykata. Pas kompletimit të dokumentacionit nga ana e gjykatës, 7 persona të cilët ishin në kërkim janë dërguar në vujtje të dënimit, ndërsa 14 të tjerë pas pagesës së kryer për detyrimet ndaj gjykatës janë liruar, ka njoftuar zyra për marrëdhënie me publikun e drejtorisë së policisë në Ferizaj. Burime nga tereni kanë bërë të ditur se arrestimet janë kryer kryesisht në fshatrat Jezerc dhe Manastir së Ferizajt. Fal investimeve nga jashtë në Ferizaj brenda muajit, pritet të filloj ndërtimi i rjetit të gasit natyror, projekti cilësuar si mjaft i rëndësishëm edhe pse për të rumbullaksuar si tërsi, kërkohen së paku 7-8 vjetë kohë. Si pas të gjitha gjasave, me 27 të këti muaji, do të fillojnë punët e para në projektin e shumë folur për shtrirje në rjetit të gazit natyror në pjesët urbane të Ferizajt. Kështu njoftuan sot në drejtorin e ekonomisë në Ferizaj. Bashk pronarët e kompanisë italiane EFEGI qëndruan sot në komunën e Ferizajt duke i detajizuar të gjitha punët që do të fillojnë në këtë muaj. Drejtues të pushtetit lokal edhe njëherë rikujtuan se futja rjetit të gazit natyror ka një rëndësi të veçantë për faktin se gazi është shumë më ekonomik dhe më i lirë se sa energjia elektrike. Projekti që tashmë i shumë pritur dhe i përfolur shumë në komunën tonë dhe më i veçantë në Republikë Kosovë që është projekti gazit, tashmë mund themi se pëjafruhet data, pëjafruhet dita kura do të fillojnë se realizuri për pjesën urbane të qytetit. Ne presim që mbi bazën e diskutimit që ne kemi bërë deri tani me kompaninë italiane dhe me atë që është diskutuar edhe në kuvendin e komunës, kompania është duke i respektuar ato afate që ne i kemi afruar dhe shpresojmë që data që do të përafruar dhe të bëtë publike, që do të jetë 27 apo ndonjë një datë shumë e parafruar në datë 27 të muajit.
por realizimi projektit duket se nuk do të bëhet shpejt. Projekti pritet se zgjas 7 a 8 vjet, kështu paralajmëruan biznesmenët italian. C'è tutte le comodità che può dare il GPL, no? Che può essere acqua calda subito, può essere Me këtë projekt, qytetarët e Ferizaj do të kenë shumë beneficione. Përveç rrymës, gazi do të shërbej për ujtën gratë, për pastrim të ajrit e shumë e shumë të mirat të tjera. Ne kemë analizuar terenin dhe për këtë arsye i kemë lënë hapsirë kozgjatjes së këtij projekti për 7-8 vjet, sepse tash për tash ka ende të lashe dhe vështërsi në disa pjesë të qytetit për të futur gypat e gazit. Komuna e Ferizajt i kanë darë 3 hektar tokë në fshatin Prelez të Erlive, kompanisë italiane të gazit EPG, për vendosjen e depozitave të gazit dhe stabilimenteve prej ku edhe do shpërndahet ai. Theksohet gjithashtu edhe mundësia e punësimit të 400 deri në 500 punëtor të këtushëm. Debati për projekt ligjin për sponsorizim dhe donacione mirëpritet ndër sportistët Ferizajas me shpresë se përmes kësaj forme do të krijohen kushte për rregullimin e infrastrukturës së nevojshme dhe daljen e sportistëve nga vështërsitë e deritashme. Projekt ligji për sponsorizim i propozuar vitin e kaluar deri tani nuk ka ngjallur inkurajim për biznesit. Prandaj, këtyre dytëve është hapur diskutimi publik për ndryshimin e këtij ligji, i cili do të krijonte lehtësira tatimore për bizneset që janë të interesuara të sponsorizojnë kulturën dhe sportin në Kosovë. Ky diskutim publik është mirëpritur edhe nga sporti Ferizajas. Eset Maliqi, kryetari klubit të futbollit Ferizaj, thotë se lehtësira tatimore do të inkurajonin bizneset që të ndihmojnë financiarisht sportin në përgjithësi e në veçanti futbollin Ferizajas, sepse kështu do të ndihmonin në realizimin e projekteve infrastrukturore si për stadiumin e qytetit, ashtu edhe në mbarvajtjen e garave kampionale. Kjo jo veç është simulim, po menoj që është taman të fut në rrugë drejt sporti, se realisht ne kemi donator, po cil donator do të sinqerisht me i falenderue jashtë mase edhe donator të sponsorët, sepse kanë dimu pa asnjë interes. Nevoja gjithmonë janë, sinqerisht, sidomos në vendet në këtë Kosovën, ku infrastruktura vynë, hala shumë më punu, ne kemi punu shumë edhe hala jam i parknaqën, hala ka shumë jetë, shumë gjana për më bërë. Është një punë shumë e rëndë, mone. Ne kemi 45 vetë punësun këtu, cilat janë, sinqerisht, falë donatorëve, falë sponsorëve, edhe ata me siguri një vetin letë, kur shteti ja vlerëson, dhe mone, atë donacion ose atë sponsorizim. E përveç sportistëve, edhe bizneset të cilat janë sponsorizuese, mendojnë që lehtësirat tatimore do të ndikonin pozitivisht në përmirësimin e gjendjes së sportit në Kosovë, si mundësi, thuaja e vetme për ta nxjerrë kështu nga Qorsokaku, ku ndodhet tash e dy dekada. Çdo lehtësi tatimore për bizneset që ndihmojnë sportin, çonë që sa më tepër sportit jetë hecme përpara dhe sa më shpejt të dokumentarizohet, sepse di se shkaqjet kryesore të mos funksionimit të mirë të klubeve janë që është financiare. Të bizneset e mëdhenë, ndoshta nuk të ka shumë sepse nuk janë të fort interesuar bizneset mirë me këtë punë. Mirë për që ose bëni lehtësi e tjetë, ndoshta do të jetë inkurajuese që të bëhen për shembull 2-3 firma të financojnë ndonjë ekip edhe t'ia dolin krye sepse i kanë kushtet më të mira. Projekt ligji për sponsorizime është propozuar në majin e vitit të kaluar, mirë po asnjëherë nuk ka dalur në parlament. Ndërkaq, këtyre dytëve, një diskutim publik i organizuar nga Oda Ekonomike Amerikane dhe Organizata Forumi për Iniciativa Qytetare kanë gjallë debate për mes së cilave kërkohen ndryshime në projekt ligjin e propozuar. U bë e ditur se Ministria e Kulturës është e interesuar të ndryshoj ligjin për sponsorizime e donacione duke rritur lehtësira tatimore për biznese deri në 10%. Shikues të nderuar, me parashikimin e motit, japim fund këtij edicionit të lajmeve në televizionin Tema. Ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicione tjera.